Ajot lojutin, këtu ose t'hapi burgun për ne. Për gjithë këta banor, t'hapi burgun, ku do vem neve? Qa do bojmë ne? Të kemi mundësine vetme të kësaj zone, s'kemi asnjë lloj mundësie tjetër. Këtu vinë fëmijët tan. Unë vetëm për këtë më vjen keq. Që vinë fëmijët. Ku do vënë në tururt? Këtë kanë detin ata. Ky është deti fëmijëve tan. Ku ta gjejnë mundësinë fëmia im me këto kushte ose të gjithë ne? Nuk vëmë dot te detin edhe. Se kanë parë detin. Po se kanë parë, ku do vëj? Me që, do të ardhura deti. Ktu në Sinet, këtu lanë. Po këtu. Këtë kemi neve. Det mret jetë këtu është jeta jonë. Te ky Sinet. Se e preku zotria vërtet mullirin. E kanë këta burra fisnik këtu ja ku janë, mullirin. E janë pjesë e këtyre dhe unë. Ju kam thënë natyre zotërinve që kanë ardhur për ta marrë. Unë duhet ta fusoj në mulli se aty do ta vluaj bereqetin tim. Ku do ta gjej? Më ngre supet. Por e do ta çaj tuben, thashun. Më ka kërcënuar, do të heq kokën, më tha. Kush? Ata të firmës. Para tre viteve që erdhën. Do të heq kokën? Po kështu më than. Se unë thashun, ti në qofë se fut të kjo tubja, ujnë thashun, unë do të qaj, do të fus të mulliri. Se prandajve e ka majtur gjallat mulli. E kanë prënsi këta zotrin. E hapti tubën, tha, po unë të heq kokën, tha i zotria i firmës. Ne dhim se ti e ke denoncuar, tha. Ku do vesh? Të denoncosh. Atëherë, Berti, nëse është e mundur, tek ajo kamera atje. Ke kryeministrin përballë, hipotetikisht. Po, drejtoju sikur ta kesh përballë. Po. Çfarë do i thuash? I lutem Zotit kryeministër për gjithë këta banor këtej që e kanë mundësinë vetme këtë zonë, këtë burim këtu, për të jetuar. E ka dhënë Zoti i madh. Ka dhe dhe gjithë këta banor për tjetuar këtu. I lutem se këta duan tjetojnë. Këtu e kanë detin fëmijë tanë, këtu e kemi ne, këtu kemi lidhur jetën. Qa të themi ne, të lutem, lereni këtë zonë këte që tjetojnë dhe gjithë këta banor. Të gjithë, kemi babalar të rinjë këtu, ja ku janë këta babalar të rinjë, me fëmijë të vegjël. Do vina, ku do vina ata të zonë e thatë? E ka emri Lumas, po e more ti ujnë. Qa t'ja vëjmë me emrin pastaj? Shkrumas, se do t'a shkrumbosh t'i zoti kryeministër? Këshu i mbron ti, njerëzit, do t'i thash, do t'i vdesësh për së gjalli, po hajde, o na i lirë këtë burim, ose hapi burgjet për ne, se atë tuben që ti ke vendosur atje, ne do t'a heqim, se duam t'jetojmë, jo se duam që të bëjmë dëmë, po duam t'jetojmë jetën tonë, jetën e fëmijëve. Kjo është jeta për njerëzimin, e jona e familjes e fëmijëve. Të lutem, Zoti Kryeministër, të lutem.